Ka përfunduar edicioni i vjeshtori i elitës së futbollit të Kosovës me Prishtinën që është pallë kampioni i fazës së parë. Në lidhje me këtë temë, sonde do të diskutojmë me mysafirët e mi të ftuar. Në anën time të djathtë është trajneri i futbollit Faruk Statuksi. Pronova trajner dhe mirë se erdhe. Në anën time të majtë është trajneri i Ballkanit Sami Sermaxhaj dhe futbollisti Feronikelit Labidar Ladruci. Pronova edhe për ju. Mirë se erdhe. Faruk, trajnerët, po e nisim me ty. Fillimisht flasim pak për shortin e Kosovës. Si të do kësh short? Po fat ndoshta për neve se luajmë me kundërshtor me përfaqësues jashtëzakonisht forta. Dhe se është një grup i grupeve të vështira, ku ke parasysh për gol është me një superfuqi si Anglia, ekipe të tjera Çekia, Bullgaria, po mendoj se janë përfaqësues Molizi, janë kombëtarë të cilët gjithmonë kanë pas futboll të zhvilluar edhe kanë ende edhe mendoj se Kosova si përfaqësues e re, mendoj se ka rastin për të parat ballafaqohet me disa kundërshtar të fortë, të cilat nuk ishte me qenë ndonjë ku më di çka, nëse humbi ty në kundërshtarë, se me të vërtetë janë kundërshtarë jashtëzakonisht të forta. Mbron besoj se edhe Kosova do të paraqitet mjaft mirë, do të gjejë mënyrën se si do të kundërvihet ty në përfaqësuese këtyre kombëtarëve të forta, në mënyrë që nxjerrë një ndonjë rezultat sa më pozitiv nga ky grup. Në anën tjetër, trajner, nga shorti i hedhur, thuhet se Kosova ka pas fat në këtë short. Shumica ashtu të thanë. Për ju? Po mendoj që është bërë shumë mirë që më në fund do t'i shërbej edhe ngritjes së cilësisë edhe në Super League këto lojtë kombëtares e përfaqësues së son. Shorti mendoj që është një sfidë për përfaqësuesin tonë. Nuk do të thotë që nuk do të përballemi denjësisht ndaj disa ekipe, mirë po e Ceku dhe Faruki, ajo që është shumë pozitive, ardhja e Anglisë në Prishtinë, diçka është që i shërben shumë futbollit Kosovës. Lavdar, një koment për Kosovën? Po, mendoj që në garoni shorti mirë, nuk është i keq, besoj që do tjetë në përvoj shumë e mirë për djelmosha tonë. E mira e kësaj punë është që jemi edhe në Nations League, pra e kemi edhe një shans dhe nuk do të ketë fare presion për ta dhe do të shërbej vetëm që të konsoliduhet ekipi sa më shumë edhe mendoj që mund t'i marrim shumicës këtyre përveç analistin e skuadrave tjera, mendoj që mund t'i marrim pikë, sidomos në Prishtinë. Besoj që do të jemi të pathyeshëm, por mbetet të shihet. Atëherë trajner, flasim për Superligën, e po në Prishtinën doli si e para pas shumë vitesh. Po mendoj një xhiro, ndoshta ju ka marrë mirë vendazë, ku po, sipas kësaj çfarë po shohim, çka kemi po, vendazë domun kanë shënuar fitore. Qysh e kemi po edhe në fillim, mendoj se edhe Prishtina, edhe Ferenikli dhe Llokët, të tri skuadrat, përveç dritës domun të këto të katër të kemi po si favorit qysh në fillim të kampionatit. Për mendimin tem, Lidhia dhe Ballkani kanë befasuar, ndoshta jo për të mirë, për arsye se kanë brenda për brenda, edhe Ballkani edhe Liria kanë cilësinë mirë që mos më kanë të pozita ku janë për momentin. Por mendoj se një kampionat shumë interesant me një vazhdimësi e kampionatit, e cila janë për të kuptuar se do të jetë një kampionat edhe në sezonën e dytë jashtëzakonisht i mirë, po fatkeqësisht unë si vetë kam pritë që të kenë mundësi dy skuadra dalin, tri skuadra në Evropë, ti lejohet edhe dytit del në mënyrë që nëse na kishte dhënë shansa me dol tri ekipe në arenën ndërkombëtare, mendoj se kishte më qenë kampionati hala më interesant edhe hala më i mirë. Si do që tjetë, mendoj se është ende kampionati i hapun, edhe për titull kampionit dhe për mbijetes, por thanë të drejten me një përparësi të Prishtinës dhe të Ferenilit, ku gjithmonë bazohemi në cilësit edhe vazhdimësin e këtyre në dy ekipeve, dhe mendoj se kam poshtë vazhdimësi të kampionatës, jashtëzakonisht mirë, kanë konsolidim jashtëzakonisht mirë, branda për branda klubit, organizim jashtëzakonisht mirë, edhe mendoj se këto dyja kanë me qenë ndoshta deri në fund, kanë me pasë rolin kryesor. Trajner, pozita e nëtë në tabelë, jeni të knaqën e ke prit, kur e ke marrë skuadrën e Ballkanit, që në këtë pozitë do t'jeni në fund? Po, të drejten, kështu edhe kem para pa, ndoshta me 2-3 pikë ma shumë, ose edhe kështu, me këto pikë, për arsye se këto ekipe që promovohen në Super League, zakonisht vitin e parë e kanë shumë të vështirë, sidomos adaptimin me ritmin e lojës, pastaj prurjet të shumta. Edhe prurjet të shumta mund themi, po prurjet se disa i kuptojnë prurjet si përforcime, do të kuptojnë që prurjet mund të qenë përforcime, mund të qenë alternativa, edhe mund të qenë letar perspektivë. Kështu që mendoj që te Ballkani ka pas më shumë prurje alternativa dhe disa letar që mund të qenë me perspektivë, ndërsa përforcime të denja që do të bartnin barën
pothuajse në të gjitha reportet e ekipit, mendoj që nuk kanë qenë. Lavidar, pozita e dytë në tabelë e Kipri, që do dilni të parët këtë edicion? Po, sigurisht që na prioritet e kemi titullin kampion, tash Prishtina me merit mendoj që është në vendin e parë, s'do me thonë, edhe pse është diferenca vetëm një pikë, sigurisht që ne kemi pritur dhe me dëshirë dhe të ishim në vendin e parë, por kjo nuk do të thotë asgjë, sepse kampionati është i gjatë, ka përfunduar vetëm gjysma e tij dhe besoj jemi në garë, jemi brenda objektivave si në kupë ashtu edhe në kampionat dhe duke pasur parasysh edhe shumë faktorë që kanë ndikuar që ne të kishim këtë rrjedhoj gjatë kampionatit. Atëherë do shkojmë me kronikën e parë me fitoren e Prishtinës ndaj Dritës 2-0 dhe kthehemi në studio. Trener, si e pa këtë ndeshje? Po, mendoj të dy skuadrat kanë pasur ndeshje jashtëzakonisht vështirë pas dy ndeshjeve. Të dy ekipet kanë pasur ndeshje për kup, dy terrene jashtëzakonisht vështira në një terren të cilën e kanë pasur ndeshjen vetë Drenica Prishtina, e cila në atë terren mas pak është luajtur futboll, edhe në anën tjetër Drita kundër Vitis, terreni i njëjtë i vështërsuar pas dy ndeshjeve jashtëzakonisht në vazhdim, jashtëzakonisht vështira. Të dyja skuadrat kanë kaluar me vështërsi në tutje, vinë pas një ndeshje tjetër në një terren këtë tjetër, mendoj se këtë ndoshta ka penalizuar dy skuadrat tregojnë futboll sa më cilësor. Pajtona me deklaratë të dy trenerëve ku të dy ekipet kanë qenë kanë më të forcat sidomos në pjesën e parë. Është e vërtetë se pinje me mas kujdesie drita pësoj golin e parë. Dhe kështu mendoj se ndoshta Prishtina ka pas motiv për më të madh mënyrë që të shpollet kampion vjeshtor të mbyllë kampionatin si kampion. Kurse drita mendoj se drita, si mas mendimi tem, forcat i ka të gjitha të orientume ka kupa, edhe ndashta nuk ka qenë shumë ngarkume për rëzdatë sot, edhe pse ndashta ju ka shdesht, po mendoj se drita është orientume në kupë, kurse Prishtina për ta përmbyllur kampionatin mënyrën më të mirë të mënshme. Një ndeshje jo e knatshme ndashta për sy, por për Prishtinën e mirë, masi edhe fitoj edhe u shpall kampion vjeshtor. Trener, një Prishtinë që ndaj skuadrave të mëdha po tregon formën e mirë, e pamë edhe me dritën, shënoi fitore 2-0. Po mendoj që edhe formës po i shërben edhe administrimi i lojës, në rutinore shënoi një gol apo më shumë të dy gola dhe përfundoi ndeshjen. Vetë fakti që kanë pranuar vetëm 4 gola, kjo më shumë t'i ka dhënë mundësinë që Prishtina... Që 8 ndeshje nuk pësojnë gol. Që 8 ndeshje nuk pësojnë gol, i ka dhënë mundësinë me qenë kampion dhe besoj që për këtë sezon me shumë mërit kanë rujt venin e parë. Në kësaj ka shërbu edhe koha që është dhënë, koha mjaftushme që bordi ka dhënë Mirë Eliosës për me komponu ekipin dhe mendoj që kështu du të vepruar edhe ekipet tjera për arsye se këto ndrimet e shpeshta pastaj e shumë të në rasteve e që regulojnë ekipen. Mendoj që kruciale ka qenë rujtja e trenerit dhe rujtja e lejtarve bazë që kanë pas vitin e kaluar cilë si vjetë po të regojnë vlerat e veta. Lavidar, jeni takuar edhe me skuadrën e Dritës dhe Prishtinës. Cëllën eshin e më konkurente, me cëllën keni pasur më shumë probleme? Po, sinqeresht, me të thonë, dyja të kanë qenë ndeshjet vështira, sepse janë dyja derbje dhe duke parë dhe cilësin e ekipeve që nuk dalojnë shumë në futbolin tonë. Mund të them që me Prishtinën ndoshta e kanë shfrytzu një rast, sepse kemi dominuar ndeshje. Ndërsa këtë ndeshjen e dytë me Dritën, Drita ka luajt më mirë se ne kemi rrezikuar vetëm për ndërprerjeve, ata kanë pas më shumë prej lojës. Po nuk mund të bëjë një dallim shumë të madh, sepse nuk është dallimi shumë i madh e ekipeve. Dyjat janë ekipe shumë të mira dhe ndër më cilësore në futbollin tonë. Është Dritën konkurrente për titullin? Po nuk besoj, sepse është 17 pikë, si duket janë tepër shumë. Në futbollin tonë është vështirë, sepse shumë ekipe lëshojnë pikë edhe Drita me fitu krejt edhe prapë. Mendoj që do ta ketë problem, por ka ekip shumë të mirë, jam i befasuar në rezultatet e dobta tyne që kanë pasë, problemet e tyre, por ka ekip shumë të mirë, nuk është për këtë pozitë Drita. Trener, peshojmë Dritën, tash e sa ndeshje pa fitore, 4 ndeshje, për tyre 3 humbja dhe 1 barazim.
si po është dritën, çka po ndodh tek ta? Jo vetëm drita, po edhe trepça. Te na është problemi i vazhdueshëm. Një vjet shpallë është kampion, vitin tjetër menzi ekziston. Kjo është problemi të ekipet edhe në Kosovë, të përgjithësi në futboll, ku një ekipë është probleme me kontinuitet formën, apo ekipën e mirë, apo ekipën stabile. Kjo është domthonë e dhimbshme. Edhe drita vjet kampion, si vjet domthonë shumë ngec mbrapa. Ndoshta edhe litorët i kanë ikë 2-3 përforcimet, qelluar me Kastrioti Tregja, Astrid Fazli, ku ta dijonë, po një ekip kampion që pretendon prapë të jetë kampion nuk guxon të bien as i grozë, nëse shkojnë dy duhet të ketë alternativë tjetër. Po kjo, unë mendoj se këto probleme duhet më ikë sa më shpejt, dhe ekipat të cilat, ekipet serioze që janë Ferenikli, Drita, Prishtina, nuk guxojnë më ro pre mos rezultateve të mira, se janë ekipet më edhe nëse Prishtina, Drita, Ferenikli këto nuk luftojnë për titull, atëherë kush duhet më luftojë? Edhe kur dim se edhe Ferenikli edhe Prishtina janë gjitha scenat shkojnë mirë, qysh edhe me financa, edhe me organizim, me gjitha tjerat, duhet me dominu ligën, pa tjetër. Me cilësit që i kanë, Ferenikli, Prishtina, Drita, duhet pa tjetër me dominu e ligën. Gjitha aspektet janë matë organizume, matë kretë. Si do që tjetë, kjo është futboli, Drita, me ndoj i thash edhe maherët, unë si mas mendimin të janë, Drita është orientue në kupë. Sa do t'ja dalë, as do t'ja dalë, ajo është diçka tjetër, por për mendimin tem se vjet Drita është orientuar me Kaku. Atëherë do shkojmë tek përcjellësi i parë i Prishtinës, që është Ferenikeli, që shonë fitore 2-0. Lavidan, një fitore pa shumë vështirësi, ndaj flamurtarët e ke pritur këtë fitore? Po sigurisht të gjithë dinim që kjo fitore do të na dërgonte në vendin e parë dhe ditëm seriozitetin e saj dhe morëm me seriozitet ndeshjen prej fillimit. Në pjesën e parë lojtëm shumë mirë, kishim shumë raste dhe që në pjesën e parë kemi mundur të apërfëndojmë deshën dikon me 5-6 gola e përsi, por nuk i shfrytëzum rastet. Pastaj në pjesën e dytë e shënum edhe një gol me që raste dhe një farë mënyre u mbyll ndeshja, edhe flamurtari ka pas disa gjysmë raste të vetat, por ishte një ndeshje e mirë, jona një fitore, tre pike dhe kështu. Sa jeni të naqëm me ekipin që pozitoni? A pritet të ketë ndonjë një ardhje tjetër apo? Ti nuk je trajner, por... Po. Mendimi më është që nuk është se kemi bo keq, që ekipin e kema posë shumë të mirë, por gjysma ekipit, një pjesë shumë e modhe lejtarëve jemi që jemi bashkan gjitë si vjetë Ferenikli, dhe me thonë ka posë shumë ndryshime, dhe këtë qëndrana e vështirësia, o përten se do të mu komponu ekipa, do të pak kohë dhe të komponuet. Edhe na, dhe me thonë, jena komponu një famnirë bajag i shpejt edhe mirë, sepse jemi në venin e dytë me një pikë ma pak se i pari, që është rezultat shumë i mirë, duke po edhe që ka ndryshu ekipi shumë. Pastaj kemi bërë përgaditje me një trener tjetër, mas gjirës dytë na u ka ndru treneri edhe këtu gjitha ndikojnë që tjetë këtë vështirësi në ekipë dhe sepse kanë ndryshu komplet loja e jonë, sepse me Starova ka kërkuar tjetër futbol kërkan Zekeria Ramadani edhe mendoj që në bazë të këtyre faktorve, mendoj që shumë mirë jemi në tabelë. Treneru takon dy ekipe, dy skuadra të ndryshme, fillimisht flamurtari nisi shumë mirë sezonin, më pas Ferenikeli nisi do, por tash i ka ndryshuar rolet. Po mendoj që Ferenikeli, sa i përket të rjedhshmërisë lojës, të njësë pej portjerit e dhejtë e Sulmi, ka lojën matë mirë, ka harmonizim të reporteve, ndërsa Prishtina, si ta maherët, ka administru mirë rezultate sportive edhe për ata në venjën e parë. Ndërsa flamurtari, për që di, ka të gjirët e parë, më duke ka pasë 12 pikë, ndërsa pastaj vinë, sa gjirët, vinë 13 gjirët, tutje vetëm 10 pikë, më duket që kanë pas probleme mrenda klubit, jo mrenda ekipit, cilat kanë reflektu pastaj edhe tek ekipa. Mirë po, ajo është punë e tyne, mendoj që është një ekip jashtëzakonisht e pjekur për me u sfidu me gjitha ekipet tjera të Superligës. Trener, flamurtari e potencuar problemet që i kishte, por duke se edhe deklarata e Arsim Thaçit disa gjira më parë që i në të knaqën e këto pikë, duke se i ka stabilizuar, pak, i ka sreguluar. Po trenerina duhet të më thonë diçka kur dalin në intervistë, pa të tërë të diçka të më thonë, po. Si duke të flamërtori është këzu para kua, se unë e kumë thonë dhe kërë kumë flamërtori në vend parë, nëse flamërtori më rrinë të egzistaj, bjetëtaj në Superligë është për ta që kërë më shpallë kampion. Kërë kumë në vend parë, kumë thonë Tomas 4 gjirëve, edhe intervistën e kam, i kumë thonë që nëse bjetën është sukses kërë më bu kampion.
Për ndryshe, Vereniki, si mas mendimi tajmë dhe Drenica, kanë futbolin matë mire në Kosovë për sy. Unë gjithmonë e kom thonë Drenica dhe Vereniki luajnë një futbol shumë interesant edhe ai futbol është shumë i mirë. Pse s'kam pas rezultat në shtatë Drenica edhe Vereniki, në zonë vend por, e tha dhe edhe treneri, sa me se Prishtina ka ditë me administru, ka luajtë në mbrojtje matë kujdeshme edhe ai e ka qunë në vendën e por një pikë ma shumë se Vereniki. Për ndryshe, sa i përket luajës si futbol kështu, Vereniki dhe Drenica për mendimin tajmë janë ekipet që luajnë mas mirë. Unë e kom thonë edhe ma herët, Vereniki është një ekip ndoshta më organizuar në Kosovë edhe është mëkat mos të jetë në dy ekipet e para dhe të luftojë gjithmonë për titull kampionit. E deshtëm apo se deshtëm, ndoshta diku na është vështirë për dikën të pranojmë, por kjo është realiteti. Vetë organizimi, vetë shumë gjona të tjera e bëjnë Verenikin që të jetë edhe Prishtinën. Mendoj se thash edhe ma herët, edhe jam i bindur, mos të i bindur se këto dy ekipe janë ato të arrijnë fund fatalisht me titullin e kampionit. Ok, atër do shkojmë me humbjen e Ballkanit ndaj 89-shin në minutat e fundit. Trener, një gabim në mesfush që rezultoi me gol dhe me humbje. Kështu edhe, ndodhi me të drejtën, kjo është ndoshta loja e cila, ose pikët që më së shumti më dhimbësen për arsye se lojtarët luajtën shumë disiplinushëm deri në momentet e fundit. Me po, pastaj kemi edhe disa lojtarë të ri që vetëm sa vinë pej, edhe me moshën të ri edhe vinë pej ligës parë, pastaj ato zavendësimet që kanë njerë të detyrojnë me i bo për arsye se dhe kundërshtari lëvizi me disa lojtarë për para, mendoj që një gabimi një lojtarit tonë të ri që vendosën mes të fushës ishte fatale dhe pësum golin edhe prandaj mendoj që përvoja është shumë rëndësishme në Superligën e Kosovës edhe mendoj që gjatë këtij afati do të shohim me bordin e klubit të reagojmë dhe gjejmë lojtarë që kanë më shumë përvojë, sidomos të rrisim konkurrencën edhe në bankën e rezervës që të kemi alternativa apo edhe forca tjera shtesë me qëllim që këtë vit që vjen të mos pranverën të jemi sa më të përgatitur që të mbijetojmë në këtë në Superligën e Kosovës. E përmend në përporcion, por cilat pozita mendoni që çaloni më shumë? Po them drejtë kur kem she bankën janë gjithë lojtarë që vijnë prej ligës së parë dhe në shumica prej tyre janë edhe shumë të ri. Mendoj që nëse po ky afat është shumë i vështirë për me gjetë lojtar cilësor se asnjë ekip nuk pëlqen lojtar cilësor, mirë po sa i përket alternativa, do të shohim nëse gjejmë një bashkëpunim me klube të tjera, qoftë edhe nga jashtë, patjetër do të intervenojmë për arsye që do të rrisim edhe numrin e lojtarëve dhe konkurrencën e ekipit. Do vazhdosh të qëndrosh tek Ballkani edhe sinonin? Patjetër, jo sinonin, po edhe vitin tjetër. Se ke drejtë, se kështu, po unë nuk i dëgjoj këto llafe, po kështu flitet këtu me një lojë edhe Bënan po ndrohet treneri. Unë mendoj që kam një marrëveshje me bordin, që flitet rreth rrotull, nuk e di se as nuk dëgjoj, po edhe respektoj marrëveshjen deri në momentet e fundit. Shpresoj që edhe pala tjera tjetër të respektoj. Patjetër, si kështu shumë i dakorduar. Lavdar, po flasim për treshin tatë, nuk e qenë edicion e kaluar, një treshë që jetë ndryshe nga sezoni i kaluar, sezonet e kaluar. Po, sigurisht, mendoj që të trepqa ka qenë një keq menaxhim, pra një menaxhim i dëpë, mendimin tim personal, sepse ti po e ke një ekip që u shpoll kampion edhe po bën ndryshime kaq të mëdha me një kohë kaq të shkurt. Sigurisht që është shumë e vështirë të komponohet ekipi, siç e thash edhe më herët, duhet kohë, po kupton, ti ke përfitime nga Liga e Kampionëve, edhe nuk merr lojtar më cilësor, por i largën lojtarë cilësorë që i ki në ekipë dhe bjen lojtarë që nuk e treguin vetën ligat e huaja. Për shembull, ka marrë lojtarë prej Maqedonisë që nuk e di, a kanë lujt, a s'kanë lujt, po nuk duket që janë më cilësorë se lojtarët e ligës tonë. Edhe mendoj që kjo nuk duhet me ndodhë. Nuk duhet me sjellë lojtarë që janë më të dëbët, sepse mas pari ata lojtarë që vinë, ata edhe paguen ma shumë se një lojtarë që është i joni. Sepse tash po tingëlloj si nacionalist apo lokalist, por mendoj që më mirë është më jap rastin një lojtari të ri me u tregu, se me sjell një lojtar që është në cilësi ato i përafërt ose që është edhe më i dobët se një lojtar vendor. Pra ka mundur që shumë më mirë të menaxhojmë situatën edhe tash
me luftu edhe ajo së bashku me neve për titullin kampion. Ashtu ka ndodhur shumë lojtarë të rinj janë inkuadruar tek Rreqa Tatanon, por tash po shihet që shumë pak kanë mbetur. Jashari e shohim edhe Ylberi, Maloku të tjerë. Po, po, ajo është, pra, nëse nuk gaboj, vetëm dy lojtarë janë që kanë qenë kampion me Trepçën. Edhe jo, edhe kampion, po edhe që kanë qenë formacionit bazë, domethënë, ka pasur shumë ndryshime, tash këtu fojnë me siguri do ta ketë kryesia e klubit që nuk ka arrit, pra, me ndalë ose ndoshta edhe treneri që i ka kërkuar krejt tjerë lojtarë, po kupton, edhe tash nuk e di unë. Po unë jam largu sepse kisha një ofertë shumë të mirë të Feroniklit edhe një projekt krejt ndryshe. Unë di si shkojnë punë të Trepçës dhe si shkojnë të Feroniklit, sepse kam qenë pjesë e dyja skuadra, por mendoj që të Feronikli është krejt një atmosferë tjetër edhe aty lunë pa kur farë presioni, pa kur farë nuk ndikon askush edhe mendoj që lunë mund të tregësh vetën në mënyrën më të mirë të mundshme edhe gjitha kushtet janë perfekte. Po thua tek Trepça ndikon të bësh? Ndoshta, s'muj me thonë kur gjë, por mundet me ndiku. Pasi ke qenë edhe pjesë e Trepçës? Mundet me ndiku. Okej. Trajner, klasim pak, pam trajneri që po vheq rolin e trajnerit tek Trepçat atë nëndë, tha, do të kemi ndryshime nga sezoni jashtë, sa mund të kemi ndryshime tek Trepçat atë nëndë, ku shqie shumë prullje të reja? Ja kemi pos ndryshime shtash të atë nëndë që më bu kampionja, s'dikur ka me kone, s'dikur ka me pos ndryshime mua, ka dojsh lidor më qdeni e kanë morë kënë kandor, ka dojsh Shqipni e kanë morë, une... Sa e kanë të vështirë? E kanë vështirë, nuk diskutohet. Unë për mendimin tim, kur ja ka nisë Trepçën, fillim me morë lejtarë, këtë i kemi posë si pretendentë, si duke ka me qenë një pretendentë në ashta kryesorë, se po merë lejtarë për Maqedonie, po merë lejtarë për Shqipnisë, dhe është shumë e vërtetë aja që thaj Lapidori, nëse një lejtarë, edhe treneri e tha dhe maherët, se po du me potencu. Nuk dush me morë veç numër, po dush me morë kvalitet. Ma mire merë një lejtarë kvalitet, se që i merë tre me bo numër. Nuk të kryim punë në ta. Udhën e këmë thonë, edhe për trener edhe për lejtarë. Asë njerë nuk jem lokalist. Asë njerë, jëmë për atyne që nëse vjen një trener. Jëmë në gjendje me shkuur 24 me prinë tribuna me mësu piti diqka. Një trener që dënë që është i mirë, nuk ho e dhënim këtu. Jëmë për ato me shku me qyri lejtarë nëse vjen për Maqedonisa, për kujtë që, s'ka lidhe për kujtë vjen, me shku me po dhe me shku veç për qatë lejtarë me qyri në ndeshi. Po deri tash, unë nuk përshën dhe një lejtarë që ka morë dikush që paguhet për shembull. Pse Trepçat e dënon, për shembull, nuk e kthen orën për prekozën që është i Mitrovicës? Se si jep kusht dhe sprafta me ato të Maqedonisë? A unë jemi bindur që një prej stoperave më të mirë në ligë, Maliri kushton, se ati du të mja pagu ushqimin, du të mja pagu fjetin, du të mja pagu edhe një dyer kontratën më shtrejt. Kjo është politike e gabueshme, ndoshta për mendimin tim, unë jam këtu tash për mendimin tim. Ka shumë lojtarë Mitrovica që Mitrovic ka shumë lojtarë të mirë që luajnë për ekipe ndryshme, është Dinamos dikë Trepçën kuadrat vet, gjirin e vet. Unë sinqerisht po dam për Trepçën, ku mendoj që ka më qenë një prej kandidatëve kryesorë, edhe pse si vjet ka probleme, ndoshta s'kan shumë lojtarë të ardhur më adaptuar ku apo kanë cilësi apo s'kan, se nuk i kanë pa për ofër, po bëhet këto që më tregojnë, domthonë tregojnë se nuk kanë cilësi, por më bëma shumë diçka në futbollin e Kosovës, edhe në futbollin Kosovë luze, Maqedoninë në Shqipëri më nëse në futbollin Kosovë luhet alën aparora, nuk është bash ashtu. Nuk është se unë në Maqedoninë ku luajt vetë 8 vjet 9 vjet, unë e di ligën e Maqedonisë tash. Po flas për Shqipnisë, por ligën e Maqedonisë e di. Hiç një shkëndi që është tash për momentin stabile, as Vardari është. Edhe Vardari është luajt me fëmijë. Ka probleme me çepes, mujs ka poka në Vardar. Rabotnic që është luajt ashtu me Gjanota 3 që kishin me shitë lojtar jashtë. Hiç një shkëndi tjera të ekipën Maqedoninë janë shumë keq si vjet. Edhe me financë, edhe me cilësi, edhe me gjithë ato. Por ndryshën Kosovës si vjet është u pagu mirë futbolli. Nuk është bashkë të shukon. Sa i përket Ballkanit, unë përmendoj se krejt të akrëtorë të klubë më vjetë qajnë këtë në Superligë, krejt dojnë më bu kampion. O unë e di që vesh një bëhet kampion. Dhe Balkoni, me vjetë të kretorin, thëtë këpohon në kampion. Balkoni dhe dhe ekipe, kur jenë Superligë, ti të duesh një vjetë dy më konë stabile, më stabilizu në Superligë. Se Liga e porë dhe Superliga dalojnë. Dhe Liga e dytë me të porën dalën. Dikush të të një, ja dalën shumë, dalemi malë kohë. Dhe kur deshë, pa i mrena nuk e din. Edhe Balkoni. Së këmë thonë që dojsh më bu kampion Balkoni, po nuk e këmë pritë që është qëtë pozitë, se nuk është s'ka kvalitet, ku menu që dhe tjetë mesin e tabeles shumë e përfërcume, po ja që është një pozitë jo të lakë mushme, me shpresë që Balkoni ka nështë mundësi dhe ka kapacitet dhe ka cilësi që me ikë kësojna zonës, edhe pse ka të ratut me metë që ka pështë. Dikush ka me metë, po nuk do të me lypë kampion me nërë se tishtë me ligë, se ka dhe se ka dorë dhe bishtë dhe në dëna. Duhet pak ma ka dalë, duhet më stabilizu një vjetë dy,
me po pak Superligën, që është mu adaptu pak Superligën, Mazanej, pse jo? Por, unë mendoj se do ke ekipe, do ke mojnë që dhe të respektue kretorët, dhe gjitha ta që kanë vëndë e gjithojnë, po, du të me pos pak në ndenin një mos, me pos atë në entuziozë, me një me pos për menerë mu, me po se një farë thoni është të na, më zbo pa dola tonë se djenë luje logësh. Dhe ishte edhe shpak mund të rrhyjë. Mendoj që tabela është në bazë të dhe performansa të lejtarve dhe përvojë të Superligë është jashtë zakonisht reale. Për jashtë të dritën edhe trepqen që jenë ndërtu për më bo për 4-shën e parë. Për ndryshe, Drenica është me një përvojë shumë të madhe në Superligë, Gjiloni ka bo intervenimet mdoja, ka bo përforcimet mdoja. Mendoj që nga flamurtari e të poshtë, mendoj që tabela është shumë reale. Ashtu unë e shoh. Mund të jem edhe gabim, mirë po edhe në bazë performancave të lejtare, edhe në bazë të përforcimeve që jenë bërë. Se ti mund është me marë 4-5 lejtare, mi thonë përforcime, ata bo aki jenë alternativa. Bo aki 6 mujtë e fundit s'kan lujtë kërkunisht, ose kan lujtë një ligë ma poshtë. Andaj, mendoj që këto ekipe tjera, Trepqa që është ndërtu për kampion, nuk është reale me qenë këtë pozitë. Drita nuk është reale me qenë këtë pozitë. Ndërsa këto të tjera, mendoj që tabela të regon edhe në bazë investime, në bazë performancave, në bazë përvojës që janë në Superligë, mendoj që është reale kështu. Kur e erdhe tek skuadra e Ballkanit, cilat ishin synimet së bashku me kryesin? Sepse në fillim, mendoj që ambicjet me trenerin tjetër, që kanë dëgju, une kanë qenë ndoshta edhe për kampion. Me po, une kur kam bisedu edhe kam spjegu që reale është kjo, ti mundesh me pas ambicje të paralizushme, me po nuk di, ta shbekimi po thot Lopi është për kampion, nuk po thot Balkani është për kampion. Po, kështu se cili e ka atë idejën e vetë, konceptin e vetë, mendoj që tabela të regonë mas mirë të. Cëla ishte përgjigje juaj, tek kryesia e klubit? Oh, këtë vit është adaptimi në Superligë, me metë Superligë. Kjo është edhe shumë reale, se këto ekipe që inkuadronë në Superligë, vitin e parë kanë shumë të vështirë. Po përshomë i Keku Mos, mujti më organizu fare, Ferizaj po ka shumë vështësi, Liria pasi shkoj shkëmbi i murë dhe lejtarët edhe pastaj, mi po tash me intervenimin me treneri italian, bo mund të odhë që është klubi madhe dhe Liria, shu që nga Ferizaj e tutje gjithka është e hapur. Mendoj që deri të Gjiloni gjithçka është e hapur për me hyrë dhe në barazh. Po kjo është problem. Liria për shkrem bi ka orë me kamon letar për Shqipnisë. Po. Kur e kamon Liria shkëmbin, u desh me diqin ashtë a shkëmbin nuk i jes, nuk shkën. Po nuk do me honë tash me i ek letar me shkëmbin. Ja. Ata nuk i ka nejtë mbroba letarve me pagesa Liria për zrejtë. Do më honë, klubi ka punu në koncept të trajnerit. Jo, klubi me pas një koncept vetin. Dhe pastaj trajnerit mu adaptu në koncept klubit. Edhe kështu është bërë me Lirien. Ai me shkurin e tina, i ikin lejtarët, i pastaj është shkoni kohë, deri sa ti ndërton ekipe dhe... Ro, është problem, kur po kanë... Kësi probleme që ekipet kanë probleme edhe me marë lejtarë, se... Me një hezitim lejtarë për shkojnë aty, se pëse për ndodhë kjo, ka probleme, ka... Kur kanë alternativa tjera me vështërsimin të ti, se për ndodhën shumë probleme. Njëtë kanë ndodhë me 5-5, njëtë kanë ndodhë me Vllaznimin e Gjakovës, që janë ligë të parë. Edhe... Këmë thonë edhe thamë prapë jesë mazaj fjolli. Një ekipë që jetë më të mojtë kuvendi komunal, mjerë lakënuri i shpijës që bretë mozën e këqisë. Nuk shkuaj e ko, mo kuvendi komunal, nuk mund me mojtë një ekipë me eksistu në Superligë. Ka kaluaj e ko, duhet ta dinë gjithë. Klubin me mojtë, se po më vjenë kështë, se s'kam qoreve, e mojtë një njëri që është si në Ferenike, që do me mojtë vetë. Ajë njëri ko për dispozitat me mojtë klubë vetë. Shoqata aksionare, në mirë ndryshme, me aksionare ndryshme, për me ekzistuen stazat gjata me menua. E nëse dëndi me bo ekip, se për shemë Lapi është klub, Lapi nësë në përkërkush klub, se Lapi jo klub, për ekip të është dush me bo. E ta është ekip ti më nëshme bo me dollë në televizionë, në deklarata me dhomë, këtë din, këtë din, për ti që apë din, ti që apë bën, 30-30, ka 500 mjera, 1 milion e gjys. Eci, shkuri puna. Skoti, se më rinë, se më rinë qëllimin, 30 ranë, si mu s'dilisht, non stop, po dalë për kampion, po dalë, na jemi si vjetë, dhe shtënë 30 ranë, 1 milion e gjysë po arë janë mi arqivu edhe mos më këthi.
Problem, këtë japim po. Këtë është një problem se edhe biznisët do të më liru pak për tatimit a diçka. Këtë ligjë e sportit pak ka qalu për mendimin tim. Sepse tash mundet edhe kryetari jonë me investu ashtu si investen edhe me majtë dhe 30 klubin edhe mësë me pas sukses, mësë me dalë në Evropë, mësë me shpagu fare, aj që ka bo ka argju parët e veta këtë. Mendoj që do të më agjuo edhe na topin pak parlamentit më bë presion pak më shumë. Jo më agjuo topin, po veç kështu. Po që ndodhen në shkruan kryetari, votohen në parlament dhe nuk zbatohet ligji. Administratorët atë morën nuk më parasysh, shkon ti të kthen. A kryetari kanë shkruar, kanë vendum u miratu ligji. Tash e kanë ndruar gjë se e kanë ndruar në Varneni, u kund ndesh me ligjin përpara, u shkuan lexim parë, tash ata si u ku e dhia në mes vetes, shkojnë parlament, zbatohet kur gjo. Ligji jetë të shmo shku në letëzim 2, dhere të thimë, dhe ju kry puna. Nuk është problem, ta nuk... Unë të garantoj që politika jonë, se të kesh më... Politika jonë s'ka menu që futbol e luhet në Kosovë, ka menu që futbol dhe të më luhet gjithë për ora. Edhe që kjo stadion, u maru pizorit. Se s'ta këshin maru heq. Këta i kanë qyrë vesh tenderat. Tenderat i ka interesu, i ka interesu futboli. Kur, syt, me zër, jau kanë qelë futbol në Kosovë, politika e vetën, jau kanë qelë politikës, syt me zër. Edhe unë mendoj që ambasadori kryesori i këtij shteti janë sportistët. Tu nis pema e lindjes në randë por, që na ka zrit fytyrën të gjithëve, që na ka bumë na njoft dikush, e krejt randë me sport. Se të ndryshe, ta që kanë ditë që luhet futbol në Kosovë, kur kanë një herë që kanë thonë, po luhet dikush aty. Atëherë po shkojmë me kronikën me fitoren e llapit minimalisht 1-0. Trener, një fitore e llapit shumë e vështire, po shumë raste kishte edhe liria në ndeshje. Po, është e vërtet, ndoshta një prej lojnave që ka pas aksione më shumë në këtë gjira. Nuk është diçka që ka fitu llapi se ka pas jashtëzakonisht shanca, po edhe liria ka pas shanca. Mendoj se bosta asojna çka është tregue, cilat kishte fituar, nuk kishte me të qenë ndonjë befasi. Llapi ka prindë ndoshta pak fat, ka shfrytzuar një shanca dhe ka fituar, për mendimin tim 3 pikë shumë të vlefshme për llapin. Tjetë në krye tri ekipeve, tjetë që është eliminu nga kupa edhe tash të gjitha forcat i orientojnë ka kampioni, me luftu për titull kampionit. Tri pikë maset vlefshme, në anën tjetër Liria cila në një krizë të thellë, që mbrana një viti i ka ndru 3-4 trenera, së di so, nëse zgaboj, është fështirë mu këfjellë, tash e ka marrë këtë trenerin italian, po thuj, nuk e di se që ka do të ndryshoj këtë mbrana natës. Por e shala ndryshon se Liria e prezidentit është gjuna me metë në këtë pozitë. Unë gjithmonë e kom thonë pa një Liri të fort, pa një Bes të fort, pa një Vllaznim të fort. Edhe liga si ligë jona nuk është e fort dhe nuk është e mirë dhe nuk ka cilësi. Është mkat mos me pas prezidentin një ekip të fort, Beja, Gjakova, Gjilani, do më konkret këto ekipë, qytetet e moja që janë do të kenë një ekip të fort që në mënyrë që edhe futbolli jonë edhe më shenë më atraktiv, më i fort. Shpresoj që Liria do të gjejë forcë, do të gjejë njerëz të adekuat që t'i ndihmojnë Lirisë dhe t'i pikë kësaj zonës mbi atoj. Edhe Llapi është ofër. Ofër Llapi gjithmonë si gjithmonë Llapi. Vjet ka qenë dy fronte, ka pas më problem. Se vjet tash është përshëndet nga kupa, orientohet nga titulli i kampionit, me siguri do të shohen se çka i hyn novitet që për sezonin pranverore të jenë sa më të përgatitur. Ende është në luftë edhe pse përmendimin tamë ka jashtëzakonisht vështirë. Mendon që ka shi, por si është eliminimin nga kupa tash që e përmend edhe më herët që 3-4 vjet po synojnë në Evropën, por që mendoj se një lojë dobët shumë e llapit kur na treqës të dënon, e cila nuk ka qenë gjendje të bëj dy pasime të lidhës bashku. Na është avë lojëve më dëmta të llapit në kënd kampionat edhe treqça thash duke parë treqça se është vështirë për titull kampionit, gjithatë përforcime, gjithatë zhurmë që Trepça ka bërë përforcime edhe zakonisht mirë, është orientuar, ka qenë më e motivuar ta kalon këtë xhira që në mënyrë të jetë ku luftë për një trofe. Në anën tjetër Llapi me një lojë aq dobët nuk ka mujtë të bëjë më shumë kupë. Atë trener, flasim pak për trenerin e Lirisë italianin, si është ardhen e tij? Ka ndryshuar diçka vetëm 3 javë është te kjo skuadër? Po normal që italianë të njifën krejt botën për njës të matë mirë të taktikës lojës. Kanë shkollën e futbolit shumë të mirë, po tash kjo trajneri sa njef mentalitetin këtu edhe qëfar përvoj e ka në vendet tjera me vetë faktin që
është mjaft i ri edhe ka pasur edhe klube të tjera, besoj që do të sjellë risi te Liria dhe siç them edhe më herët, futbolli nuk njeh kufi, kështu që nëse është trener kualitativ, pse jo mos vinë edhe italian apo edhe prej ndonjë shteti tjetër. Mirë, po sa janë të studiuar këto ardhjet, mbetet të tregoj koha. Lavidar, si është skuadrën e Llapit këtë edicion, është si konkurrente e Feronik Ilir dhe Prishtinës? Po sigurisht normal që është një unë i pretendentëve, pasi që edhe matematika ja lejon, pra është vetëm 5 pikë mbrapa Prishtinës, edhe sigurisht që ata do të luftojnë deri në fund, por jam çuditur me Llapin sepse ka çaluar disa ndeshje, kam pritë që do të jenë edhe më mirë, edhe pse nuk janë edhe keq, por kanë radhë, më thon prej kupës, edhe tash e kanë synim vetëm kampionin. Llapi ka një ekip të mirë, kam thonë edhe më herët që cilësia nuk është se dallon, kush e di çka në futbollin tonë, domethënë, edhe pse na kemi fituar ndoshta në Llap, ata kanë pasur shumë raste, me çfarë kanë mujt me na ndëshku dhe me fitu edhe ata luajnë, domethënë, cilësia është aty, e shoh edhe Llapin, edhe Prishtinën, edhe Feroniklin e Dritën, i shoh si skuadrat më të mira në Kosovë, edhe nuk është se dallojnë kush e di shumë njëra nga tjetra. Është e vërtetë se Llapi disa ndeshje ka humbur me fat. S'ka pas fas, ka pas paraqitje zakonisht mirë. Mos t'harrojmë se Llapi në sezonën, vitin e kaluar, këtë sezon ka qenë 5 pika para vendit dytë. Edhe është radhë, më nuk është më kampion. Pajtohëm plotësisht me Labidarin, se gjasat nuk janë hup, është diferenca 5 pika. Qysh ka mujtë me rojtë që ka rojtë Llapi, dhe më honë pozitë e sporë, mund me rojtë Prishtina dhe Ferenikli, mund më në gjitë Llapi. Nuk është kjo, po, 5 pika nuk janë shumë, duhet dy ndeshje të hup kundërshtarët që në mënyrë që ti kalesh për po, edhe pse është e mundshme gjithçka, po duke u bazuar në cilësitë tyne dy të para, ka më qenë vështirë. Normal ka më qenë vështirë. Ka lojë ende mes vetë që duhet për në ballën ekipe të forta dhe mendoj se ende hala janë shpresat ekzistojnë. Si po është situata tek Llapi, shumë ndryshime, sidomos tek sponsorët, shumë largime, ardhje trajneri i ri. Po mendimi jam personal është goboga bëm qysh në fillim, kur ne klub organizon edhe merr trajnerin. Ashtu për mendimin tëm është printin e trenerave, ku pas rrosin punë ai mbi trenerave më të dëshmuar futbollin. Edhe çysh ditën e parë drejtori del ku në trenerë të tën kohën, ka mos marrveshën mes tyne. Edhe diçka nuk është në rregull kur shkon treneri, jet kryesia, domun është treneri fajtor shkon kryesia. Nuk mund më kon treneri fajtor, shkon treneri me komplet bordin, jet vetëm një njëri aty. Diçka këtu s'është në rregull. Nuk po du me i, se s'm ka interesu me i ma tutje, ma thellë, se une kur flasë zakonisht për Llapin, zem Llapin janë vetë, thujnë ja koj nati, u fletë për i nati. Asë njëherë nuk flasë për i nati. Flasë vetë qka është, unë jam këtu, i thirën, me full, qka unë e mu imë shë. E shko, nuk flasë për mi nati të kërkujnë asë njëherë. A kam qef mu bu kampion në Llapin, asë kam qef, unë e di, dikush mërë me unë s'ka qef, unë e kam qef mu bu kampion në Llapin. Po, gjitha i sportis në Llap, mos tjetë i ngadrum kërkush në klub të Llapit, a është fështirë mu bu, a është fështirë me shku mirë, o është fështirë, nuk diskutohet se. Unë me lëheq, tash biznes nuk di, me lëheq kur. Po me lëheq, dikush që vjen, që ka lëheq, ka vënd për futbol, Llapi ka shumë sportista ka pas, ishë sportista. Edhe ka, që mujnë mënyra ndryshme me ndimu Llapi. Pa mujnë me ndimu, jo, se nështë atë dikush nuk dojnë edhe nuk lehen. Kështu që me ndaj se është fështirë. Llapi ka kapu qysh në kënë, ka jek një për 4-5 donatorët matë fort në Kosovë. Edhe tash ka me pas probleme, nuk e di se kush është në kryesi tash, e di që drejtori sportiv Tahiri është vetë mundohet në qëta mënyrat me organizua me qemi në nënë prallë klubit, po a do t'ja arri vetë, apo do t'ja arri të gjenë njerës të ndryshëm, unë shpresoj edhe urej që të gjenë, që Llapit t'jetë spora. Atër po shkojmë me kronikën e fundit me manitën e Drenicës në Dekikët. Trajner në pituarja thellë e skuadrës së Drenicës, pritjen se ndoshta nuk ndryshuja me ekipin e parë, kishën disa probleme me paga. Ja, problemi me paga që të mojnë së për ligë, të franumë. Thashe dhe majrë, Drenica, më thonë drejten, kam dëshirë të ashtë qëjë Drenica në serë luën futbol. Panvarsisht ku shë vëhejtë që tash është trenerë, ta iri trenerë atë, po Drenica është për të kodrëve cila më pëlqenë mas shumë që luën futbol. Mendoj se Drenica ka krye detyrën e vetë që është dashtë ta krye kundër Kekut, një Kek i cili për këtë qardhi është në këtë pozitë, nështë ta nuk është deshtë me qenë, se është një klub shumë simpatik edhe
për mendimin tim, ndoshta i ka të gjitha kushtet për me ekzistu si klub. Po ja që kushtet financiare vinë këtë pozitë, vinë këtë... Gjdo vjetë ka një ekip, po bjenë kështu edhe për aprish jeshim kampionatit. Vjetë, par vjetë së di, së më kujtohet kush ka qenë, po kanë qenë kështu edhe ke kusi vjetë. Laznia po Zhëroni. Laznia po Zhëroni, kështu kanë qenë edhe dëmon ke aprish pak jeshim vetë vetë jo, deshtëm apo se deshtëm. Qëtë që tjetë një drenicë e forcume gjithmonë mes tabeles, me një futbol i cili më pëlqen i lunë. Një komend, nuk e kemi kronikën Gjilani, Ferizaj, një fiturë Gjilani minimalisht 1-0. Gjilani, në pozicion e katërt. Gjilani një ekipe cila totalisht nuk mundesh me marr vesh të kur fiton kur hup. E mund dikun ku fiton dikun ku s'mendon hiç, hupi dikun atje s'ta merr mendje ai. Një ekip pa e çorientuar ndoshta kisha më thon. Me sa kam informuar ata kanë pas probleme ata me do brazilian, nuk e di, kanë kur kanë larguar ku e di. Janë tre lojtarë të cilët e kanë bërë borën kryesore, disa ndeshje kanë luajtur mirë dhe kanë shënuar gol dhe kanë pasur rezultat. Pas largimit të tyre në hum kumpi pe Ballkanit 4-1 vjen e mund Ferizojnë edhe pse Ferizoj me probleme jashtëzakonisht moja me organizim të vendshëm, trajneri me vonës, kanë pasur mundësi të merr ndoshta transfere të qelluara me ata që ka gjetë që ka shumë me mor dikon. Mbetet qiet edhe pse Ferizoj është jashtëzakonisht vështirë, e ka vështirë mbijetesën, sepse luajnë edhe të tjerat ekipe, duhet të fitojnë të gjitha ndeshjet, ndoshta edhe të tjerat hupin non-stop edhe tjetë po. Ende lufta është e hapur, të paktën me zonë barazhi nëse ekziston mundësia, se si duket flamurtori dhe Ferizoj në mësu me barazhi edhe këta jenë të knoqën nëse më rinë që aty. Për ndryshe Gjilani një ekip e përforcumet me stabilit, gjithmonë venën e 5 që është e ka të sigurume gjithmonë. Trajner, një koment për skuadrën e Kekut? Po flitë shumë e ka prishur i jeshin e kampionatit, do shta është duhur të zëvencojnë me dhanje skuadrën, është flitë në ashtu. Kështu të në drejtën, kështu personal, mas shumë ti më dhejme në piket në taj Kekut, kështu ishte një aksident aty, me gjëse tjerat ekipe kanë hasë në vështërsi disa ekipe dhe në momentet e fundit. Me po saj përket ligës, mendoj që do t'ishte shumë ma interesant, po t'ishte edhe një ekipe e fortë dhe pastaj gara do t'ishte shumë ma interesant. Për ndryshe neve trenerave, personal, na intereson sa ma shumë e po së ekipe dopta që me ikë ma largë, me po saj përket cilësis, futbolit, mendoj që Keku nuk i ka shërby këtë vitë Superligës të Kosovës. Njësë që për trepë që të thënët edhe Gjilani, shumë prurje të reja dhe të kjo skuadrë, për po e shumë në pozitën e katërt, në krasim me trepë që të thënët. Trepqa të të nëndë, mendoj që ndoshta është me shumë presion, për ndryshe e kanë tërtu ekipen për me luftu për titull ose venin e dytë ose kështu. Po thua Gjilani nuk e ka... Gjilani mendoj që ka pas ma pak presion, ende nuk është komponu mirë, po saj përket individve, mendoj që ka lojtarë cilësor të Gjilani. Lavdar, një komend për këto skuadrat, dy ndeshjet, Drenica, Keku? Po Drenica sigurisht që u prit fitorja, sepse dihet pra pozita në cilin ndodhet edhe Keku edhe që është që luan me lojtarë të ri. Drenica luan një futbol shumë të bukur, si që tha dhe Faruku, më pëlqen mu për personalisht që luan pa presion me pasimet shkurta dhe dalin shumë letë edhe në rast edhe luan për sy shumë bukur edhe asë nuk ka presion, asë një gjo. Saj përket Gjilanit, ka disa lojtarë të mirë, disa lojtarë dëshmun, i ka sjellë edhe nga Amerika Latine, edhe nga kampionati Shqipëris, por duhet kohë dhe të komponohen. Mendoj që kjo ka bëtë vetën. Ne kemi humbur ndaj Gjilanit Gjilan. Mendoj që kemi dominu ndeshjen, një gabim i Joni, në ka kushtu me humbje me ta. Dhe me thonë që nuk është Gjilani edhe ekip për të në nëqmuar. Ka cilësim brenda ekipit ti. Këtë mesja u luani edhe për kup, qka pret? Pret një që të fokusoni edhe në kup? Sigurisht, sepse ne duhet t'ja bëjmë vizmetin edhe në kup, sepse nuk i dihet, ne mund të mos shpallemi kampion edhe kupa është rruga më shkurt e cila të sjellë të Evropa dhe duhet me qenë shumë i kujdesshëm pra. Jemi mësafiri Dugaxhinit dhe do të fokusohemi totalisht e rrëshqe dhe nuk kërkuhet asë gjë tjetër përveç fitores, nuk më shërben ndaj Dugaxhinit. Trener, ju takoni me Gjilani, një skuadrë që ju takuat edhe para javën e kaluar. Po, mendoj që këtë do t'jetë kejtë loj tjetër, loj e re, edhe qasja jonë do t'jetë maksimale që ta përmbyllë një sezonën
vazhdimësi në kup dhe pastaj të shohemi se si do të rrjedhin gjanat, po jam shumë i sigurt që Ballkani sezonin tjetër edhe pa prurje do të jetë edhe më i fortë se sa tani. Për arsye se vetëm tani ka filluar edhe të funksionojnë edhe lidhmeria reporte edhe me këta lojtar që janë edhe pa prurje tjera. Mirë, po jam optimist që Ballkani sezonin tjetër do të jetë edhe më i fortë se sa këtë sezon. Trener, sa është e vështirë për skuadra të luftojnë dy fronte? Shumë e kemi parë shumë trenerë lojtar thonë që është pak e vështirë, do fokusohen vetëm një kupë. Po është vështirë se zakonisht ekipet e naj bëjmë 18-20 lojtarë cilësorë, tjerë ti marrin pi gjeneratave të reja, sa me bo numër 22-25. Edhe nëse luftohet në dy frontet, du është i kesh 25 apo 30 lojtarë të barabartë, më honë gjithë. Që në psikur për shambu në këtë ndeshe, Prishtina të kesh lujtë me Drenice, në komplet tash është dosh me lujtë me ekip tjetër. Po të na është ende fështirë se duhet budget jashtëzakonisht malë me pasin njërë që ti kesh 25 apo 30 lojtarë me prafërsisht me cilësit njëta, se të njëjtë mund me qenë krejtë, po prafërsisht me cilësit njëta që mos të kesh shumë probleme, ndoshta jo komplet ekipën, po 5-6-7 lojtarë të jenë të luajnë për kupë, të luajnë të kenë mundësinë për kampionat. Mendoj se për kupë kisha mund të lidhë, kështu jashtëzakonisht kupa s'po di se ç'po organizohet, po mendoj se Superliga dhe Liga e Parë i ka 15 ekipa, 16, soj se di sigur soj ka Superliga. Në unë tjetër Liga e dytë, për pas 4 ekipeve, tjera të ketjen kanë hiqë dorë qysh në fillim për i kupës. Këtë duhet shëqohet mirë ka organet e FFK-së, nuk është diçka në regullë. Qysh mundet kupa e një shteti më anashkalu me shku me hiqë dorë kush ka që, kur duhesh me lujtë. Personalisht unë në kryesia ndashtë e klubit të emë që jëmë minator në Ligë 2 tash, unë luj me dykurri, unë ka ndosh më të rikë. Për arsye se Ligat e 2 është shumë shtirë me egzistu. Ligë dhe në Ligë Parë këtë kampionatën i paguin njëra ndryshme federata ku dihën e gjyqtarët gjatë kampionatën. Ligës 2 asë gjyqtarët për kampionat nuk i jekën. E tash një ekipet Ligës 2 se ka marrë vesh që kushton ndesha 500 euro, ka një gjyqtarë. Duhet më gjetë një zgjidhje këtu që në mënyrë që edhe kupa, nuk është duhet me respektu kupën e shtetit. Kjo është një trofej e cili duhet me respektu nga të gjithë. S'ko lida ka rënë Ligë 2, ti mërësh me shku me zhvillu në deshën me hupë në deshën e parë. Apo të shkojsh vetërata që i kërkesin që unë s'marë pjesë me qëfar drejte. Se ti qëfar kriteri ka, më të rije kush dënë për kupës. 4 ekipet Ligës 2 kanë marë pjesë në kupë. Edhe tjetër që a unë mendoj personalisht, këtë rrethin që shkoj nuk është deshët përfshijet Superliga. Është deshët Ligës 2 dhe Ligë e parë mund deshët me sveti. Paramenat është dhe ro, Trepsja, Lopi, ro një në ekipis favorit. Drenica për shumë me Prishtinën. Mendimi jam është ku personal, nuk do me thonë që është ashtu, po unë mendoj kështu, të pakten që një dhe këtë gjira që është dhe nuk është deshët përfshijen ekipet dhe Superligës, që ju epet prioritet atyre që kanë mundësi me dole Evropë. Qka unë e me minator për mërësha kupën, që së djetë? Ku shkoj? Po shumë rastë në Evropë që ekipet edhe në ligën e dytë janë kono dhe kanë lujtë në Evropë e kanë fitu kupën. Po të na është në të mënyshë, Lapidar, të na është fështirë. Të na dhe të ligës edhe të Superligës ka ekipet që si në të licencuma, po kumëtan? Edhe kjo, unë e përmenimin të amë, i kësha më shtetë, i kësha shtu, i kësha favorizu ekipet e Superligës cilët kanë mundësime dojnë në arena ndërkomtore me na prezentuar në mënyrën më të mirë të mëshme, po kumëtan? Po në ryshe, kjo është përmenimin të amë totalisht e gabushme me hiqë dorë kush kur dorë mësme lujtë. Ndoshta sfifajse ekipet e Ligës 2, se për një Ligë 2, 500 euro, më kushtu një lojë referve, është e malë. Kur s'dihet që federata, së një mënë atyne, asë për refer kampionat, asë kur gjo. Edhe është fështirë. Në ashtë të nasë i ekipë me pas ditë që shumë i të rikë. Së është fështirë me përbalu. Unë e ku më ka dëllu gjirën e parë, me Dykorriku të Merkurën, edhe pësë është favorit Dykorriku. Po unë që asë tipi, unë se trenerë, unë nuk dërëzohënë. Në ashtë të kamë mujtë, për në ashtë e mujtë. Në bje me të trenqire me dritën. Po 4-5 gjire, dritë, 2 gjire me tromë, lujtë një mjërë, për Ligë 2 janë shumë. Po është mirë me gjithë një zgjidhje dhe është mirë me bërë një kriterë që mos më të rije kush kur dënë, por Ligave 2-ta më ju bërë një lecim. Në këtë aspekt që më i dhonë mundësi me lujtë se kjo është një trafej e cili nuk duhet mu në nëmblërsu. A më dhëtë marë puna edhe të skuadra juaj që të të rriqet? Ja, nuk mund më dohërët, nuk mund se unë e kam për Merkurën, ne kem Merkurën, ne është desh me lujë këtë gjire, po për shkatë. Nëse kalëmi? Ja, nëse kalëmi, na jemi mësafirë dritë e sypë. Nëse kalëmi, realisht, nëse kalëmi, se Dykorriku është favorit, nuk diskutohet. Po dhe nëse kalëmi, këndeshme me dritën për një superfoqi, është, nuk është nërmë, është futbol gjithë shka mund me ndohet, po shumë e fështirë. Po nëse mu i me kalu, ku me kalu, pse ju?
E kam fjallën të kushtet financiare. Të kushtet na jena më sa verës, bjo me pagu më sa i pagu në tazi, po me të parohë me ndrasë kishtë i shkonë në vështërësi, po na nuk imi të rikë me kujemi, morë vashë me kryzikë, kemi shku dheri në fund. Për shkak këtyne financeve nuk do të rjekë me asë një herë, nëse na mundi kushtë që është ekipa, si të vështë i shka tjetër, po vlasë, qysh në fillim të rjeqja e komplet ligë e dyta. Veç 4 ekipe kanë që shprej dhe shlirë me lujtë për kupë. Për arsye, mjetë financiore, të pësë paku referë të skanë. Edhe unë mendoj që është e dëmshme, është e vëllimshme. Trenerët pak të në kështu po mendoj une. Pajtojmë plotësisht, kupa është shumë joshe për shumë ekipe, jo vetëm në aspektin shtetëror, që duhet me marë pjesë, po tash plus edhe beneficioni që vjen nga UEFA, edhe pajtojmë plotësisht që përparësi kanë ato ekipe që kanë mbrenda vetit numër mjaftueshëm të lojtarëve kualitativ. Do që ta, s'paku dy ekipe të të kesh. Se pastaj kur fillojnë garat e Merkure e Dille, pastaj përsëri e Merkure nëse s'ki numër mjaftueshëm të lojtarëve, është totalisht është e papërballueshme. Plus ekipet që pastaj luftojnë edhe për titull, qoftë edhe se do të luftojnë gjitha do të luftojnë nga Gjilani dhe Teport do të luftojnë për me ik barazhit. Edhe këto tri ekipet lartë për kampion. Edhe normal, ekipet që do të kenë numri matë matë lejtarve, Feronikri, Prishtina, Lopik, në veç në Aro, pasaj është Drita që ka numër njaftu shumë lejtarve, pretendimet jo në të tjerve që jemi aty për kupë, se kupa ka njerë edhe është edhe fatë. Edhe një këshilë për shumë për tolle, ndryshme për shumë gazetarë. Edhe pse është ligë e dytë, do të me dhonë pak hapsinë. Edhe juniorëve do më jonë hapsin. Sa aty dalin litor për shkollave, se drejnë Superligës më në vinë. E shtë dhe në gjajon e në përlojme, lunë minatori me Dugariku për kupë, thënë minatori Mitrovicës. Nuk o minatori Mitrovicës më rëburë. Kënë qërë i kojtë dhe minatori. Minatori është ish rudari që kumë për para, klub shumë me i vjetër. A nuk më së gjëveq me qitë që ashtu me shkru diqka. Minatori, ata kujtën që minatori kove është Ne imës nuk qitet bërtal, veç hajt qashtu, dhëtë me analizohu mirë, me këqyrë. Edhe nuk luën Dugariku në Prishtinë, nuk luën Minatori Dugariku në Prishtinë, po Minatori Dugariku luën në Magure, në fushë dhe vetë. Këto e kam për shumë për tale dhe shumë për gazetarë, që qeni aftit për qarkullojnë zonë ndryshme, që asë njo, hirë më rëvlo, lëpe, këqyre, ku është, ku i kajto Minatori, ku i të është, nuk mëse shkrujve qashtu hajt, se nuk është që pëm diqka, po është shumë e pa logikshme. Më kuptan, dhëtë me kom pak maj kujdeshëm kur qitet në deklaratë ose kur shkrujt një portal diqka. Atëri, falenderoj që të treve që ishit pjesë e misionit tonë. Falenderoj që ofshi.